Të dashur miq, është koha që të zhvillojmë bisedën me të ftuarin e pa në studio, ku do të flasim rreth ditës ndërkombëtare të privatësisë. Me mua në studio është drejtori I zyrës për informim nga Agjencia Shtetërore për Mbrojtjen e të Dhënave Personale, Jeton Arifi. Mirëmëngjes Jeton dhe mirë se erdhët në studion ton. Mirëmëngjes, mirë se ju gjeta. Në fakt të dje është shënuar dita ndërkombëtare e privatësisë. Po, agjencia dje për shkak se ishte ditë pune, e shënoi me aktivitetet e larmishme 28 janarin, e cila në Evropë njihet si dita evropiane e mbrojtjes së të dhënave, ndërsa në botë njihet si dita ndërkombëtare e privatësisë. Ne për të bërë ndryshim nga vitet, praktikat e vite më hershme, kur zakonisht mbanim konferenca, tryeza të ndryshme, pas të gjetur angavullimtimet që kemi bërë, dhe shqetësimet që janë ngritur për shkeljet e privatësis tek moshat e reja, shkaku I përdorimit teknologjisë informative, lancuam një fushat dy ditore në përshkollat e mesme të komunës të Prishtinës. Pra, pasi publikuam një uzus të posaçëm, I cili I dedikohet arsimtarve të informatikës dhe jo vetëm, në basë cilit uzus, ata dy ditoratas, dje dhe pardje, kanë zhvilluar ligjerata me PowerPoint në përgjitha klasat. Pra ku kam pasur orë mësimi, kanë zhvilluar një ligjerat të karakterit informuës dhe vedisuës për nxënësit e tyre. Në mënyrë që ata nga një e drejt për privatësi, nga dalë, kjo ditë të shënohet në tradit. Pra gjithë vit, një orë mësimi të kushtohet nxënësve të ciklit prej klasës 6 deri 9, lidhur me mbrojtjen e dhënave personale dhe privatësisë në veçanti. Por, çfarë gjetët, cilat ishin gjetjet e deri më tanishme, para se ju të ishë mundanit, kuptot këto brëshura, nga se do të kenë kohë këta, dy ditë kishin kohë, do të thotë që dy ditë kohë. Do të imbajmë me vete, sigurisht, por që dy ditë ishi të angazhuar për të bërë shpëndarën e tyre brëshurave, dhe sigurisht për të mbajtur loj I ligjeratave rreth privatësisë. Po, rreth të dhënave personale dhe mbrojtjes së tyre, por cilat ishin gjetjet deri më tanishme? Në fakt, brëshurat ne shpërndajmë të karakterit informues në vazhdimësi, po ajo e djeshme përveç brëshurave informuese ishte një manual, pra udhëzues, I cili I dedikohet më simdhënësve, jo nxënësve. Pra, ai ka shërbyer si plan program I posaçëm për temën e mbrojtjes dhëna personale. Unë shifja dhe në përduarte e nëzënzve, për atë dhe unë nëllë a këtu. Dje, gjërsa ne po mbanim si përfaqësues të agjencisë në njërën nga shkollat e Prishtinës këtë ligjerat, marëm e vete disa ekzemplar. Po, zakonisht, ato në formë elektronike ju kanë shpërndarë për mes drejtorisë të arsimit të komunës të Prishtinës, në formë elektronike gjithë mësim dhënzve. Pra, zingjiri ka shkuar nga zonja Nagavci, që është drejtoreshe arsimit në komunën e Prishtinës, pas ta I zyrtarja mbroze për mbrojtje në dhëna personale, zonja premtime Preniqi, të cila nga kanë dimuar shumë në koordinimin e aktivitetit të djeshëm. Dhe aji ozuës I është përndarë dy javë më herët, sepse edhe mësim dhënësit është dashur të familiarizohen me përmbajtjen e ti, për të qenë në gjendje të zhvillojnë ligjeratat dy ditore. Por rreth kësaj teme, gjithë themi sërish në nxënësve, më qenë se keni ndarë një, jeni fokusuar në një grup të caktuar të nxënësve, ishin të informuar së do pak dhe rreth rreziqeve që mund të ndodhin, rreth të gjitha atyre për çka ishi shkuar ju dhe për çka keni bërë si një loj hullumtimi dhe tani të shëtutje dhe informimi, që keni parësit të nevojshme dhe të domosdoshme për të bërë? Natërisht, ne jemi përqendruar pikërisht të kjo breziri, pra të adoleshentët, sepse si pas hullumtimeve të gjithurat kanë dalë se janë pikërisht atat të cilët e përdorin teknologjin informative në bazë auditore më së shumëti, si smartphone, iPad, laptop e kështu me radhë. Dhe kjo e bën të cenueshme privatësinë e tyre. Pastaj në këto pajisje të menqura, atë I shfrytëzojnë edhe për, jo vetëm për të kërkuar informatat në ndryshme, por edhe për lojra, dhe për të shkarkuar një aplikacion, ata përtojnë që të lezojnë termet e privatsis, dhe vetëm I pranojnë aplikacionet që mendojnë se janë falas, e në fakt ata nuk janë vedishëm që I paguajnë me dhënat e tyre personale, ato aplikacione falas, edhe prandaj ligjerata e djeshme ishte përqendruar pikërisht që të ngritet vedia e tyre, që të
përdorin këto pajisje teknologjisë informative në mënyrë racionale pa e bërë të cenueshme privatësinë e tyre. Këtë ditë e këne shënohet ka 5 vite që shënohet? Po, pra, që nga themelimi i agjensisë. Po, kam përshtypjen që qytetarët në përgjithësi nuk janë të informuar sa duhet rreth rreziqeve të lidhura me mbrojtjen e tyre të dhënave personale, si dhe rreth të drejtave të tyre në këtë aspekt. Po, e bëm një krahasim me qytetarët e vendeve të rajonit dhe të Evropës më gjerë. Natyrisht, qytetarët tanë janë më pak të informuar, sepse dhe para 5 vitesh ka munguar autoriteti i cili e zbaton ligjin për mbrojtjen e dhëna personale dhe më përpara nuk ka pasur se kush të informoj, kush të zhvilloj fushata vedisuse dhe ndërgjegjësuese lidhur me çështjet e lidhura me privatësinë. Prandaj edhe niveli i njohurive të qytetarëve nuk është i kënaqshëm ende, por është trendi është në rritje sipër. Dhe si e gjenë në përgjithësi këtë vit vendin tonë? Është, vendi jonë është, do në thotë, radhitet, do në thotë, ngjashëm me vendet e rajonit. Për shembull, me autoritetet e vendet rajonit të cilat egzistojnë më shumë se 10 vite, sepse autoriteti jonë është më i ri në rajon dhe mund të thënë edhe në botë. Pra, ne marrim pjesë në organizime të përbashkë të autoriteteve homologë dhe në bazë të komunikime që i kemi me ta, ne jemi të krahësueshëm. Në thotë, nuk kemi ngecu më rapa zhvillime që kanë bërë ata. Zotri Arifi, me qenë se të kemi këtu në studio, do të shudzoja dhe rasin që të merja dhe disa këshila, fjala është për të rinjët, kuptohet, me qenë se edhe pse edhe të rriturit nga njëherë, nuk është se janë se shumë të informuar se në cilat website e hynë dhe ata vetë japin të dhënat personale, duke mos e ditur që nëse pasin se mund t'ju shkaktotën dhe një telash. Po, cila do t'ishte këshila ju, a qartë nga këshiloni që të kemi kujdes gjatë kësa e kohë me qenë se teknologjia nga ka rëmby, rjetët sociale nga ka rëmby të gjithëve, e përmëndët edhe vetë, është shumë e lejtë që të yshë në një tablet, apo ku dhe një smartphone dhe të marrësh me njerë informacione, duke mos ditur sakë, sepse janë të dhënat e duhuna që neve na duhen, por qëfar të bëjmë? Si t'i shmangemi kësaj dukurie? Nga si ka të mirat e veta, por po flasim atë pjesën tjetër e cila më vonë të shkaktonë dhe shumë të lashe? Mbrojtja dhëna personale fillon prej nesh, prej individit, prej përdërusit teknologjisë, ku bëhen postimet të ndryshme, ku ne lëm gjurën duke ndarë informata me botën, për mes rjetit global, internetit. Dhe janë masat e sigurisë, ato të cilet ne insistojmë që përdërusit të aplikojnë. Ne dje para në zëndzve dhamë këshila se si të përdorin njërë më racionale teknologjiat, që të kryojnë fjalkalime më të ndërlikuara për ata që në base dëshirojnë të japin vetës qasje të pautorizuar të mjetë të pajisjet e tyre, të mos i mbajnë të shkruara fjalkalimet, për të kryojnë një formull të veçantë se cili prej tyre për një fjalkalim i cili nuk harrohet prej tyre, sepse po u shkruaj taj mund të gjendë diku dhe të ofroj qasjet pa të izruar njerëzve të cilët mund të mosken gjithmonë qëllimet mira për të qasur në zanat personale të tyre. Dhe kjo është shumë prezente, por zhverë ka njerët të cilët janë një hapë për para, ndoshta dhe prapë është vështiesa, do që të kryosh një fjalë kalim të komplikueshëm, nuk është dhe në i sigurje madhës. Prapë se prapë. Krejt ka të bëjmë me vedien e njerëzve, për dëruzve, sepse gjdo e dhënë që ne fusim në rjetë, pra është ndojme dika tjetër, aja përbën një gjurën. Dhe postimet që i bëjmë, jo vetëm të rinjë, për të gjithë ne në për rjetët sociale, unë do t'i krasoja me një tatuajsh, si kur që bën një tatuajsh në trupin tëndë, edhe ajo mbetet për gjithmonë. Ashtu janë edhe dhënat, sepse ti mund t'i fshisht, mund kërkosht, është e drejt e gjdo subjektit dhënat që ti kërkoj nga një vëfaqet saktuar, që ti shlyjit dhënat që i ka postuar, dhe ajo e drejt është e realizueshme, nëse nuk është kjo drejt arrihet për mes agjensis duke u ankuar. Me gjitha të, gjdo e dhënë që gjendet në internet, ajo diku pa tjetër duhet të egzistoj, pavarësisht që fshihet delë se është fshihet nga faqe. Prandaj duhet të jemi shumë të kujdesëm se qka po postojmë, sepse ato e në gjurëm të pashlyeshme. Dhe ajo që postojmë në sot, pas një periude kohore mund të përbëj
cenim të privatësi son. Pra, aje gjurë mund të jetë e dëmshme për imajin tonë në përgjësi. Edhe kjo pavarësisht që edhe ne, dhe thotë, Cecilin, nga se duke bisedua, në vetëm është duke më shkuar mendja që prej sot të mbyllë Facebookun, të mbyllë Instagramin, por prapë se prapë nuk mund t'i ikësh këtyre gjërave, me qenë se mund t'i kushtë të marrë një foto ku do që je dhe të kryoj një profil të ndin. Dhe të kontë mirësh me atë se nuk është profili im, nuk është ashtu, dhe disi të kryoj një loj hutje dhe frige që vërtet të ndalemi me. Për qëfar t'i përdorim rjetët sociale? Pëjzëm, po flasim për rjetët sociale, mos flasim për atë që t'i hynë dhe kërkon, klikon dhe kërkon një të dhënë për një lëmitë të caktuar apo një informatë të caktuar. Në gjithë të gjikonën edhe pozitive dhe negative, edhe rjetët sociale janë edhe teknologjia në përgjithsi, është, dënë të nga kalecuar i jetesën neve, është përparësi e madhe që e kemi nësot dhe brezat paranesh nuk e kam pasur. Po në anën tjetër nga kanë edhe vështirësuar. Vështërësi jo, po është pakujdesia jonë e cila e bënd të cenush me privacin. Dënë të që ne joshemi nga aplikacione që na mendojmë që na jepen falas dhe ato e ka një kosto. Janë dhënat personale tonat që shërben në këtë rast si mënet këmbimi për të marrë atë ofertë për e tyre. Asgjës nuk është falas, pra ne paguajmë me dhënat personale që për të tjeret mund të jenë shumë të vlefshme. Do të jemi i samë të kujdeshëm në dhënjën e informacioneve dhe jo është do gjëtë të postohet dhe të japim informacionet të shumë ta që ndoshta nga njerë është fjalla e asaj pjesës ku komunikojmë në pas dhe mendojmë që ajo është ndoshta është shumë e sigur, pa e diku ruhet, si shtatë si një tatuash, të dhe mba e mënë. është krasim i duhur, mendojnë. është fatë për qytetarë tonë, sepse ekziston një autoritet i pavarë, e po, në këtë rast të do të ndërë lidhësha. Po nëse, po e zëmë, tani kuptohet që dikush ka keq përdorur atë, qarë? I drejtuar të agjensisë. Deri para 5 vite, qytetarës kanë pasë ku të ankonë. Që nga themelimi agjensis, kjo është port si dritare komunikimi me qytetarëve, ku ata ankohën, shtrojnë pyqe të ndryshme, kanë ankesat të tyre, kërkesat të tyre, edhe ne në baza ditore u përgjigjemi palo, qoftë nga shoqëritë civile, qoftë nga institucionet shtetërore, nga sektori privat e kështu me radhë. Pra du t'i drejtonë agjensis, është përmes zbërfaqës onë, apo qoftë në format të ndryshme komunikimit, qoftë në të shkruar, apo duke ardhë fizikisht të ne, dhe ne merremi në suazat mandatit që kemi të dhënë me leqë. Ka ankesat e shumë të? Po, ka ankesat mjaftë. Do të thëtë në bazë editore në avinë, gjatë viti 2016, e kemi pasur 120 sësh, dhe trendi është në rritje, duke krasur me vitet para prake, sepse qytetarët po vedisohen se tash ekziston një autoritet ku ata mund të ankohen dhe të realizojnë të drejtat e tyre. Sepse deri para pakohë, qytetarët nuk e kanë ditur sakt se qëfar të drejta kanë për të mbrojt të dhënat e tyre. Për shembull, institucionet cilët grumbullojnë, ruajnë, përponojnë dhënat e tyre, janë të obliguar me ligj që të binden çdo kërkese të subjektit dhëna. Subjekti dhëna është në këtë rast qytetari, dhënat e cilit i përponon një autoritet i caktuar. Dhe unë si qytetar kam të drejtë të shkoj në një institucion qoftë privat ose publik, dhe të kërkoj që dhënat e mia të përmirësohen, të fshihen, të mosruhen. Pra, qytetari gëzon të drejtat e veta dhe ato mund të realizoj përmes agjensisë. Nëse kërkesës fillestare që e bën subjektit dhënë aparat institucionit që përponon të dhënat të tyre nuk i binden. Pra, është agjensia si institucion i cili i shërben realizimit drejtës qytetarës. Përmëndet 100 ca raste, keni dalë që t'ju dili në ndim dë gjithë këtyre rasteve? Po, do të deri 87... Edhe pse nuk qenë ka shumë shqetsues numri i atyre cilët shqetsues, duke pasur parasysh përdoruesit e rjetëve sociale, do të po flasim që të e të rjetët sociale, qenë se kjo është ajo pika ku mëse lejti mund të dëmtoj, mëse moralisht apo në format të ndryshme. Në fakt, rritja numri të ankesëve është tregusi mirë, pozitiv, se kjo në letë kuptojmë që qytetarët janë vedisuar se ekziston autoriteti dhe e din adresën se ku duhet të ankohen, gjithë që nuk e kanë ditur deri dje. Në anën tjetër, sa më i madh që tjetë numri i ankesave, do në thotë, ajo është pasqyrë e keqëpërdorime, shkeljes të drejtës të tyre.
por me gjitha të ne e shohim si gjithë të mirë shtimin e numrit të ankesave dhe palve që vinë të ankohen të ne. Edhe njerë, po I këthejmë asajt, por unë edhe njerë, do thotë keni arritur të delin në ndim 120 ankesa për vitin e kaluar kanë qenë, I kemi pranuar dhe na kemi një afat ligjor për t'i trajtuar ato, për t'i kryer përgjigje palëve, për t'u marrë me shkelsin e drejtës të tyre. Aktualisht, ende me ligjë është që ne, kur pas të zhvillojmë inspektime, qoftë ex officio, si pas detyre zyrtare, qoftë si pas ankesës, agjensia ka zhvilluar inspektime, deri në korrekt të këti vitit, sepse aktualisht është janë duke ligji për mbrojtjen e dhënave personale është duke u amandamentuar dhe pritet që në sajet të këtyre ndryshimeve ligjore agjencia të fuqizohet duke pasur mundësinë që të shqiptojë gjoba në mënyrë të drejtë për drejtë. Edhe në këtë formë shkelësit e drejtave qytetare do të jenë më të kujdesshëm duke ditur se nuk është më rruga përmes gjykatës themelore, siç ka qenë deri tash që ne është dashur të ngritim pa di në gjykatë themelore dhe pas të gjykatët të vendosë dënimin final për shkelësit. Tani kemi agencionin. Agencionin është, por kjo mandat I shtesë që pritet ende nuk është në fuqi, sepse ndryshimet ligjore janë duke bërë, do të thotë grupet punuese të ngritura nga zyra kryeministrit, me gjitha përfaqësues të gjitha institucioneve që ndërlidhet fuqizimi primtaria atyre me këtë ligj, e pastaj kalon në kuvend dhe miratohet. Ne po presim që të fuqizohemi edhe në këtë aspekt. Zotri Arifi, këtu erdhi dhe fundi bisedës tonë, në të falenderoj shumë që jete ku dhe të na jepit në këto informacione. Ishin vërtet të vlerëshme, të kemi kujdes sa më shumë. Faleminderit juve për hapësirën mediale që na jepni. Një lutem. Dashur miq, ndoqët e bisedën me të ftuarin e parë në studio, është kohë që të kalojmë tek minutat publicitar. Rikthehemi në studio me momente të tjera.